Prit, jo, le të vijë ai, le të kapim një dhuratë. Edhe në gjoni këtu, edhe rrini të më thoni jo për fëmijë, për Le të gru kapim një dhuratë për kozak. Bani, ja erdhi buje, e, rob të gjujti. Hajde hy live e buje. Mos u bëni njerëz këqij me thënë karma, o vlla, se nuk më ka ndodhur mu fatkeqësia, i ka ndodhur i ëngjëlli 8 muajsh edhe nuses time i femre shtatzan. Mos i qini motrën me thënë karma, o shok. Karma me mnoll mu në i gjë, thoni Ka karma. pak braçi, unë e mbaj dënimin kozak. Unë Mbajte. s'jam trusja. E, Olti, me ja mnoll, quajta mu vlla ata. dakord, o vlla, Avion. thoni karma çka të kari. Imagjinoje kur të vdes çka kanë me mbo me Ors Nazari, kanë me mytër. Amaner ju Kozak, shqiptar. Ne me porosi kozak me ta djeg trupin. O pidha motre kur të vdes, mos u tallni me mu se do t'ju shi motre, do ju dal nga varri, do t'ju shi rëp, do t'ju vi gogol natën. O pidha motre kur të vdes, më leni rehat të vdek. Po fet Kozak, Jusuf, ne me po porosi pa ta plot djegin Amerikë. trupin vllai. Mos e Po lër. llosh, Jo, unë e kam lënë me amanet kur të vdes, do Fet. marrosin salari. Po pse er, këtu e? Po këtu më vim bëjnë shurrën të varri për ditër. Qa thu ti? Ku më varros tu e? Po ja qira këtu zvarrosem, me ditë se vdes. Më varrosim në Tepelen, salari, atje do varrosim. Qa më varros tu e? Këtu të shinë anën vim për ditë ta bëjnë shurrën të varri. Për ditë. Am pidha motre. Sidomos atje, në Tufin, sidomos. Po ku do? E ore? kanë afër. E kanë afër fare. I fusin edhe cigare bar aty se është me pamje. Rap shpije. Tani kë ortak do gjesh e bujër? Të gjenja unë, me dënima? Po pritje mos na fut para njerëz se kena Jo, probleme. jo, re, do të prit do të pyes, më fus njeri çka do mos. Jo, vlla. Është mirë. Është mirë. Po ti kozak do lush me Olsina, më shkoj krah të Olsit Po, fiton. o bishe, po shide kanë krator të unë jam me Olsin edhe mrëm kam të natën me Olsin, o vlla. Po dhe në krah të Olsit fiton, por çfarë bën si forë, se të lidhi zhivën, zhburnojnë në Unë motor ti, unë të veshi tangat e kuqe ty të nxjerrin tanga, të nxjerrin tanga. Ti mune e di shka, e din ti. Ore hap, gjej ortak, hajde. Okej, okej. Olso, neve bëjmë të nim, këta gjujnë aviona, dakor? Po, ne jena për pompa. Sa është ora, Ols, 4:44 ora. Se ki e ka Olsin o shok, për çfarë shka ki Olsit ki bën qështu? Se me Olsin pse ka, se ki disa e zhburnojnë në Teksin motor. rëtë edhe pa Olsin, ti e di që unë prapë ti veshi tangat e kuqe. Ti ja? Hajtë se tregoj. Ti me Olsin, ti pa Olsin, ti ke me vesh tangat o dak. Deri Ke në darkë. bith për të pranu pa Olsin o shok. S'ke bith, bith nuk ki. Ti ke veç gojë. Or, Ky do fare, o çuna, o mos toni do vape, o ale. Njeri ta pam fare për sot. Po qo dhe Olsi, pek. love you, Kozak, të përshëndes. Jo, jo, S'kam prit njeri. të buje, prit se e gjeta unë, prit, pritër. Ja, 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 gjete ti naj dobët mu me malshu, kneti me nejt me Olsi, për me përfitu ti pi Olsi. A çfarë shajtani je ti adhesi? A çfarë shajtani adhesi ti je ti? Ti me përfitu pi Olsit, a? Me të mujtë Olsi, a? Ti me marr avionin. Unë është gjumë vllai. Po qo dhe pek, Urno, qo dhe pek. urno kozi, urno. Tani në gjokë këtu. Po të shah më si do, da. Po le të më shaj o shok, se s'jam të e shah unë askont, Allah. S'jam djalë që shah. ti. Po le të qaje Mojsi do ta shaj, Mojsia Ne ka çfarë ime. bëjnë tash janë intriganta. po. Po jo, Ols, nuk jam unë djalë që shah, mu bëj lojat e mia. Po dhe mu më ka sha Po t'ka kote, parë, edhe t'ka parë. as unë sa kam sha, si kam bo asnjë gjë, o vlla, kish dal sot u fol. Jo karma, jo mirë e gjeti, ka shajt Gjestin, po i ka vlla im, ma kari, mu se kam shajt Gjestin, mu se dija që ishte në Gjestin. Unë se shava kur e mora vesh që ishte në, unë nuk e dija, më shkujtën emrin në shkau, isha i shkau pa dash. Ikni mos më shuni mu karma, ma kari mu për karma. Karma, kur të ndodhi mu, thoni karma, i ka Ne ndodhi mos e përmend atë më. Se gjëna. dhe motra, karma. Qa karma, ma? Ju qifsha rëp. Po bujo, a do me marrë këtë o bablok? Dilin, vetëm njerë, mos e shti veç kështu se. Këtë tegon, është i mirë, tegon. Teko. Jo, ore, çfarë është i mirë me tallkarin ti. Nuk di ç'i bën ti. Çale, çale player është ky kozaku. E, a Supra, mirë, Olco. Nëse dalim, nëse del ti i funit do bësh dënim Ols. Nëse dal unë i funit kam me bë dënim. I pari jep dënim të fundit, kurse Bujo nuk bë dënim e Bujo gjuj avionar. Po, për një shkampiona, duhet njëri ta dy me ju gjuj. Jo, një, një keme gjujt, një, një. Okej. Nëse del, nëse o baba, prit mos gjuaj, gjuaj pastaj o baba, këtë e të kisha fituar. Nëse del i dyti as nuk. Ej, nëse del i dyti nuk bën asgjë. A ngjonër. Okej. Haj. Okej. Hapet, tek e tek. O baba, gjuaj tani e ta marri avion shtisa ai mirë se myll live. Aman e Ure baba. baba, Krejt bashkë. O baba, gjuaj. gjuaj o baba, prito. Kush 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 del të paktën mos dal i treti. Krejt bashk like, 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 double tap, double tap, double tap, like, like nënë e motë. Like, krejt like, Daj, daj, daj. O baba, ne ne treshër ta angsha se. Dënimin e ka Kozaki me bo pompa, 10 pompa. Po hum, po doli i treti. Po doli i treti Kozaki. Jo, është Po bluzja doli- babait. O baba, sot është për herë të fundit që e vesh të bluze, do ta fus direkt në qese. Arsye si kjo dhe të bardhë. Po Kozak, ato bluzet e futbollit, kët, çojke ke lagja se i Po, po, sjell ej. në Spanja, ja ku baba. Ka marr, e, priti minutë, se ka marr rroba furnizim, të gjitha rroba sportive. Do i sjelli me me atë shokun tat që është me fugon. Po, po, boje çike reklama ti. Si e ka emrin rep, se mos i bëjmë ne tjetrit. Lekët i pagova, më thotë. RD Travel. Si? RD Travel më i forti në Shqipëri për për transport, o baba, do i sjellim me RD Travel, o vllai, vjen ta Ka merr marrë për- telefon ai ka dash me bërë reklam ke ty Kozak. Më ka thënë, rëp, po ja do, do ta Po, marrëm po, pastaj, rregullohu ti me atë për atë muhabetin e vjetër, e ma men atë? Nuk rregullohen fare. Ja, vllai. mirë, lere, bra. Po ma ço pak numrin aty se më ka ik. Do të fusën grup. Okej, mos gënjë edhe edhe 10k euro. Baba, Pati Travel më i fort. Ky Pati Travel i fort është, po unë s'kam bërë ndonjë reklama me Patin. Kuli. Ai ke pas bë pati dikur ti. I kam bërë Joni Torsit. Joni Torsi. O zemra, çka. Po këpute Ta me i vjet. zhiva në ne vatër Baba, të shburnoj Kozak Tutti Vrac. quanti, oggi, tutti quanti, o, o kë. Ti bashkë të moralizare, Kozak. Mirë. Dhe bëj shaka. Gasmon Olze, a shesim gasmon shejton. O, A se o, bëj shaka të kena vllajin ton vdekshën e. a të dua, kështu të dua, ku më thu. Zero, zero thot babai, minus kur thot. O vlla, zero është qia motrën, o baba, zero është me mjaltë në njerë. Po për përmetin, edhe për përmetin. Respekte për gjithë çunat e përmetit. I ruajt zoti, janë mega luksa, edhe shkaq kisha. E hongri Napoli. Kujdes. Sa doli Napoli? Kujdes. A kemi në Kujdes, kujdes. Kujdes. 0 Napoli? 1-0 është ura. A sa mirë, po kush e merr kampionatin? Milani, a? Milani doli 2-2. Milani doli barazim sot. Po ishte 0-1 2-1 e ktheu, bëni dhe i gol 3-1. Po babaj. Po ku je mor babaj? Si je? Në shok, në rrafën këta e shok. A kena lejoni për goditje në fund, vaj. Respekt, se arana. Po ku ke unë po babaj? Fiton Inter. Seriozisht.